Kolegji i posaçëm i apelimit ka shkarkuar nga detyra prokurori Ludovik Doda, antari Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Ish prokurori i apelit të Durrësit ishte konfirmuar nga shkalla e parë e vettingut, por vendimi ndaj tij u ankimua nga komisioneri publik i cili kërkoi shkarkimin. Pas procesit të vettingut në shkallën e dytë, KPA vendosi të largojë nga detyra prokurorin për shkak të problemeve me pasurinë. Me shumicë votash vendosi ndryshimin e vendimit numër 255 datë 8.6.2020, Komisionit Pavarë të Kualifikimit, duke vendosur shkarkim nga detyra të subjektit të regjistrimit Ludovik Doda. Ludovik Doda, antari pesti i KLP-s nga radhët e prokurorëve që shkarkohet në shkallën e dytë të vettingut. Me erët janë shkarkuar dhe antarët e tjerë si Besnik Cani, Antoneta Sevdari, Erben Dolapi dhe Gentian Osmani. Largimi i Dodos pritet të bëhet shkak për mbledhjen e prokurorëve në të gjithë vendin për të zgjedhur antarin që do ta zëvendësojë Dodën në KLP. Zoti Seci, i keni marrë në dorëzim